Stickman? Oh, Stickman! Stickman! Teatrin ndikon në mënyrën se si mendojmë, se si ndihemi për jetën tonë dhe inkurajon të hedhim një shikim rreth vetes, vlerave tona dhe sjelljeve tona. Ata që merren me teatr thonë se nuk ka asgjë më magjike në botë dhe se nuk mund të krahasohet me asnjë lloj arti tjetër, pasi teatri i përmban të gjitha. Në kohën kur në botë inskenohen mira shfaqje, aktore, kostume, ne vendosim të ndalimi në jetën artistike teatrore të artistëve kosovar. Ky vend i vogël me mundësi minimale mundohet sa të pak të përçojë një frymarti për mes punës e palatshme. Kur një regjisor, sidomos një regjisore, din çka po kërkon, ajo ka arrit me atë moshë vogël. Është një prej regjisoreve më të mira që kemi sa i përket teatrit. E para është artistë e shkëlqyeshme, që person është edhe më shkëlqyeshme. Kam mësu shumë prej artës të kur kemi bashkëpunu. Nuk zgjodhi as profesionin e këndimit e as të aktrimit. Po më kujtohën fjallët e ndjerit Faru Begolli, kur erdha për herë parë në fakultet arteve, konkurova për regji teatrit. A i tha, jo, stop, tha, ti s'ka shansë më bo regjisore. Thash, pse, din thash, ku gabova? Tha, jo, kërkun s'gabove, tha, ti dush me qenë aktore. Fillimisht kam menduar që është aktore. Dërisa kemi ndaj ditëve të para, kam këtu që është regjisore më partë shumë mirë, se apo nishtë një femën e bukur të themë, një femën lozonjare, për një me një pedigrej familjare artistike dhe kam pritë faktik që është aktore. Është shumë ma vështirë me qenë femën regjisore, sepse kërkon një energji ta quaj maskullore. Profesioni vështirë, është i vështirë pak, sidomos për femra, po ka shumë lyp punë shumë edhe shpesher unë ndjem si më konë djallë, adin edhe ku dush me vrapu mas krejt punëve vetë, skenografia jo, edhe pse i kemi skenografin, kostumografin, krejt, do me thonë bojmë pjesë për një shfaqje, po prap ti dush më konsultu me ata, me vrapu me i tira aktorë, më konsultu me ta, shpesher më dhimët vetë, ja që s'kom ku më ndje si femën, edhe kështu po më vjen mirë, ma do, jo ma do, rastin ta shtu më vesh me fustan. Kur unë kom hynë teatr, si publik po flasë, kur kam qenë edhe fëmi, ka qenë një ndjenjë shumë e veçantë për mu. U kënes të kesh kajtë, ma ti sukon me cikarë. E treta nga 5 fëmijët, Arta Kallaba lindi më 26 shtator të vitit 1983 në qytetin e Gjilanit. Babai i saj, Izet Kallaba, është kompozitor i njohur, ndërsa nëna Safete Kallaba është edukatore. Vëllau dhe motrat të gjithë kanë studiuar fakultetin e arteve dhe sot secili prej tyre vepron në lëmin e tij. Arta si e vogël flitet të ketë qenë fëmijë shumë i dashur, i qetë, por me ambicie të mëdha qysh atëherë. Unë si karakteri kam gjanë anëstime, jemi të gjeshme në gjdo aspekt, jo vetëm si fizikus, po edhe si energji, si sjellje, si shpirt, ta them. Ajo është një njeri që i dënë shumë njerëzit, është shumë person social. Unë si fëmi jam rritë në një ambient të artit, të kulturës, por muzika ka qenë ajo dhe të dega cila kam bizotru në familjen tonë. Babaj në qyshë se fëmi më kam mësuar që së pari duhet jem artiste. Që në moshë të hershme, babaj e merte atë me vete në shkollën e muzikës, në teatr, koncerte për fëmi e organizime tjera kulturore.
regjistrova shkollën e muzikës në violin. Zgjodha këtë instrument jo që e doja, por arsyeja pse zgjodha këtë instrument ishte pse babai do të ishte mësuesi im. Pastaj ndjeka gjimnazin matematikor, por paralelisht gjithashtu dhe sulovendimin. Në këtë kohë të veçlis, ajo ishte pjesë e shumë aktiviteteve, her duke kënduar në korin e shkollës së muzikës, e her duke ekzekutuar në violin. Në vitin 1996, Arta mori pjesë në festivalin Akordet e Kosovës me këngën 8 Marsi, të kompozuar nga babai i saj. Kjo ishte njëkohësisht edhe hera e fundit që ajo mori pjesë në festivalet për fëmijë. Edhe pse që nga fëmiria ishte mësuar të performoj në skenë me violinë e këngë, ajo vendosi që t'i përkushtohet regjisë. Sa do që kam qenë skenë, kam këndu si fëmi, po e kam pasë unë kam pak turpë për kamerave. Pas mbarimit të shkollës e mesme, ajo regjistrua në Fakultetin e Arteve në Prishtinë në degën e regjisë të teatrit. E pashë se ma t'i vërmë ka flejtë regjia. Më vonë, përkatësisht në vitin 2011, Arta magjistroi po në këtë lëmi nga Universiteti Prishtinës. Ende pa diplomuar, Kalaba realizoi shfaqje teatrale me autor të njohur botror si Antigona e Sofokliut, Ëndra një nate vere nga Shakespeare, Mbreti Lir nga Shakespeare, si dhe Lisistrata nga Aristofani. Që një vajzë e re, ambicioze, që në fillet, në fillimin e studimeve të veta, ka punu shumë pun të mira saj përket regjisë teatrit. Pikërisht me shfaqjen e Sistrata, ajo mori pjesë në edicionin e parë të festivalit Skena Up në vitin 2003, me të cilën fitoi çmimin e parë si shfaqja më e mirë. Këtë komedi teatrale interpretuan aktorët e mirë njohur Fatmir Spahiu, Leonora Mehmetaj dhe Dona Reshitaj. Në vitin 2007, Arta punoi shfaqjen e parë profesionale me titull Guxim për vrasje. Shfaqja, shkruar nga autori Lars Norën, trajtoi temën sociale, probleme familjar dhe marrëdhënien babë-fëmijë. Kënaqësia më e madhe është kur gjatë leximit të një drame ti fillon dhe i sheh aktorët, se cili personazh mund ta luajë. Në rolet kryesore luajtën aktorët e shquar, Enver Petrovci, Luan Jaha dhe Arta Muçaj. Kujtoj me nostalgji kohën kur punuam shfaqjen Guxim për vrasje. Vendosa të bëj një dramë dhe të marrë aktorët, pavarësisht që ata ishin edhe profesor tanë atë kohë. Unë vendosa që ata t'i ftoj të jenë pjesë ekipit të kësaj shfaqje. Shfaqje kishte vetëm 3 role. E të bëj shfaqjen me 3 role është shumë vështirë. Është shumë lehtë të bëj shfaqje me 10-15 aktorë, që do asku ka dhe këto skenat masive, ku regjizorët shpesh më shefën, prapa aktorëve, statistëve, figurantëve, dreqimeve, edhe më shefën nga mosdjenia e tyre, në mesin e këtyre figurantëve, ndriçimeve, efekteve. Nësa të bëjsh rol, shfaqe me tri role, është vërtet regji dhe vetëm regji, aty s'ka ku më shef. Dialogu është i shkëlqyeshëm dhe sprimon shumë emocione ndër familjarë. Edhe ndër emocione babë, fëmijë. Unë gjatë qëtë proceseve të punës në teatër, kam shprehi që se pari të krijoj një energji të mirë dhe pozitive mes njënit dhe tjetrit, se vetëm ashtu mund të ketë shfaqja sukses. Vërtet kemi punuar ashtu se që kam pasë qefë punë. Në kam thonë të lutëm mos më kofizuar në kohë, nuk më ka kofizuar në kohë, kam marrë një ekip shumë të mirë, që unë i dua shumë, kemi punu aqë lejtë, aqë nga dalë, vërtet kemi punuar normal, ashtu punohet një shfaqje serioze.
pa imponimet kohës. Jo gjithmonë ishim strikt dhe punonim vetëm prova. Nga njëherë shkonim dhe fare nuk mbanim provat shfaqjes. Nuk na pëlqente disponimi njërit apo tjetrit dhe ishim më rehat të bisedonim për gjana private. Për shembull, kemi ditë para provës, ne bëmë muhabet, me hynë muhabete aq të gjata që s'kan pas direkt lidhje me shfaqjen. Sa që kemi haruar që kemi marrë në prova. Ma shumë na pëlqen të muhabeti privat. Kemi qenë 4 shokë vërtet mirë. Shfaqja pati sukses të jashtëzakonshëm duke fituar 4 çmime në Festivalin e Teatrove të Kosovës, si shfaqja më e mirë, aktori më i mirë në rolin kryesor për Enver Petrovcin, aktoria më e mirë në rolin kryesor për Arta Muçaj dhe aktori më i mirë në rolin dytësor për Luan Jahën. Guxim për vrasje u shfaq edhe në Tiranë e Fjerë, ku në Fjerë aktori Petrovci fitoi çmimin aktori më i mirë për rolin e babait. Në fund kemi dalë me një shfaqje vërtet të suksesshme me cilën unë jam shumë krenar. Ajo ka arrit me atë moshë dvogël, po flasë për atë ko, që të ketë guxim, të jetë sinqert edhe e natyrshme. Edhe rezultati e isaj, privatës, i ka dalë edhe në skemë. Me këtë shfaqje, ajo shfrytëzoi rastin mbrojti diplomën dhe ky është vetëm fillimi i sukseseve të saj. Pas 3 vitesh, Kallaba trajtoi një temë tjetër sociale, probleme familjare, droga, prostitucioni, si dhe thelbi këtyre dukurive, incesti. Në momentin që Arta kemi komuniku, atër ka arë një tekst i cili ka qenë tekst komtar, dhe më thoni autorit të Refeta Bazi, i cili është punun të atërin komtar, dhe në një farë forme ka qenë një tekst i cili ka thy shumë tabu, do më thonë sepse është folë për një familje e cila në ko është shtëdhur për shkak disa problemeve sociale, ekonomike, ndoshta edhe problemeve të mëdhaja edhe genetike. Kështu që Arta ka pas guxim për me trajtu një temë të tillë, ka pas ndoshta kastin e aktorëve më të mirë. Në shfaqjen e saj me titull Heshtje, interpretuan aktorët e njohur Enver Petrovci, Qun Lajqi, Iqbal Eqena, Bislim Muçaj, Ylka Gashi, Gjevdet Jashari, Leonora Mehmetaj dhe Dona Qosja. Kemi pas rastin të lëbim edhe një shfaqje në Teatrin Kombëtar, ku kisha rol shumë atë vogël, por ajo më kishte marrë zemrën, edhe nuk isha njëri që mund të thoja artës të jo. Leximi i parë i shfaqjes i tekstit ka qenë shumë emocional. Gjatë krejt leximit të atij teksti unë kam qajt. Shumë sinqerisht po e them, se është një tekst shumë preks, shumë real, një shkatrim i familjes në ditët e sotme, edhe që s'ka njeri që nuk e prek. E pikrisht ajo, me vetë titullin Heshtja, që gjatë një periudhe nana si nanë tenton me imbulu edhe me arsyetu të metat e familjes apo të fëmijëve që të mos merë vesh bota. Edhe pasojat e asaj Heshtje mështë. Kam qajtë shumë sinqerisht. Roli im në shfaqjen Heshtje ka qenë roli i mitës, një rol shumë kompleks, shumë i dhimbshëm, tragjik. Një vajzë e tre e cila përfundon në vetvrasje për shkak të incestit që e ka përjetuar në vegjëli në familje. Lion gjithmonë ka Heshtë. Edhe vazhdojmë të Heshtjen për shumë probleme që na ndodhin në familje tona, në vendin tonë. Nuk ka qenë e lehtë me luajtat personazh, po ne kemi pas përparësi që përpas artës e regjisore, e kemi pas edhe autorin e tekstit, Refetin, gjatë shumicës
provave që i kemi bërë për shfaqen, edhe në këtë mënyrë ka qenë më lehtë me ndërtu personazhin. Ja, shfaqja u punu me një dimension estetik mjaft bukur, me kostume, me një raport shumë të mirë të aktorëve, do më thonë të karaktereve, më rana edhe një mesaj të cilën rol push për regjisorëve arrin me artikulua ashtu si që ka bu Arta. Mesajji ka shku besoj shumë mirë të publiku. Këto e kom përjetu vetë, kur janë dhejtë drita pas premierës dhe pas dhe reprize, i gjithë publiku ka qenë të qajtë. Edhe aty e shë emocionin e vërtet të publikut. Gjithmonë gjatë se cilit projekt ndodhë ndo një papritun, ndodhë në gjarje qesharake, interesante. Për shembull gjatë provave të shfaqjes heshtje, ka pas rëfime prej rëfimeve të çunit që gjithmonë sillte diçka interesante, gjithmonë mundohemi i kry provat sakt me kohë, me kry punën e mandej nëse kemi qef me unajnë një kafe me bua muave, e deri te rëfimet ose shtosat e gjevdës, shtosat e tetovës. Unë kam zakon kështu gjatë kohave, i befasoj pak kolekt me ndonjë specialitet tim, ndonjë këmbëllësirë, ndonjë... E di ishte shumë aktuale trileqe, kërë kam pru, ende nuk e kam vu si duket, si duhet tepsin, është shpërla. Dhe prej kolegve thëmë se ishte hera e parë shumë isa që e kërkojshin. Nuk të ishim edhe ne që ka është. Ishte knaqësi dhe më thëtë ajo ana relaksuse, mra pa provave. Mirë po, po thuj se gjitho herë ishte relax, pije i kafja, po prap këthe ishim në temën, se vërtet ishte një temë shumë intriguese, një temë shumë e rëndë. Me shfaqjen heshtje, Arta mori pjesë në festivalin Flaka Janarit, një manifestim tradicional i cili mbahet çdo vit në Gjilan. Aty ajo fitoj çmimin special për realizimin e ri teatror. Heshtje u shfaq me sukses edhe në Tiranë. Ajo e ka të visimin e vetë edhe vizualitetin e projektit, edhe në qka pëdërë. Kur një regjisor, e si mos një regjisore, din qka po kërkon, atër është një plusim madhë për projektin përfundimtar. Arta mendoj se e ka marrë këtë të quaj dhelpri, që kanë shumë rallë, shumë regjisor, që kanë shumë eksperiencë të gjatë. Durojnë edhe mos përfilin e aktorëve dhe regjizorit, vetëm në emën të njënës gjë, që shfaqe deli mirë. Kër deli shfaqe e mirë, aktori vetë shkone i kërkon falje regjizorit, dhe thotë pas të më qenë budala. E këte Arta e ka marë, gjdi për kujtë e ka marë këtë eksperiencë, këtë nështë edhe Zotja ka falje. Në vitin 2012, regjisoria realizoi shfaqjen e radhës kësaj here në vendlindje në Teatrin Profesionist të Gjilanit. On të pyta se nga dole të këto. Pse ti a din ka ke dalë ti që më pyt mua? Me titull Darka e Thërimeve, shfaqja trajtoj një tem dashurie në botën e përtejme. Autori tekstit të shfaqjes ishte Revet Abazi, ku luajtën aktorët Avni Shkodra, Safete Mustafa, Njomza Kalaveshi dhe Gëzim Buqolli. Edhe kjo shfaqje mblodhi shumë dashamirë të teatrit, e në të njëjtën kohë ishte shfaqja e fundit që regjisoria realizoi në Kosovë. Arta ishte shumë e re, fillimet e karierës e saj, edhe ajo ndrojtje e saj, ka shi aktorëve me kogja eksperiencë, me një përvojt madhe, si Enveri, Quni, Hun, Ylka, mos i përmend të tjerë. Ka fillu me një ndrojtje. Normal se është në qenjen e njëri u të diqka e pa njohur edhe sa do të arrinë. Mirë po me procesin e provave, gjatë punës,
kem pasur faktikisht Arta ishte shumë, shumë e përgatitur. Me vetë faktin që ka punu shumë në atë tekst, ka pas para përgatitje. Për prova, edhe nga jo vajzë ndrojtur, dulli regjisore, kogja ka mungulse. Pra tu fillu me Iqbale Qenan, Enver Petrovcin, ka qenë Qun Laqi, Gjevdet Jashari, Donat Qosej, Ylka Gashi. Do më thonë, këta janë emnat për mu, emnat kult, saj përket aktrimit në Kosovë, dhe gjithë pa hezitim kam pranu me punu me artën, jo veqë në Kosovë, se Gjevdeti është aktori Maqedonisë. Kujtaj që do mos fuqimin i saj, kur erdhë me ofertë që unë të luaj në shfaqin e saj, në shfaqin e saj të diplomës. Ta është, më zbëmë modest, shumë regjizore hezitojnë, edhe atëherë, përse në mos edhe tashë, që të më ofrojnë role, të cilat, ata mendojnë se janë shumë, jo të merituashëm për mua. Edhe bashkë një vajzë të rejë, cilja të thotë, po, kime lujtë, kështu. E bukrej që të atë procesit punës insistoj ke në idete veta edhe në atë shtrurjen edhe prurjen e projektit, ashtu si e ka imaginu, apo si e ka punu ajo vetë. Me njerëzit që orë ta është letë më punu, përsa që reshtë nëse edhe ti si aktor e din sakt, që ka përdojnë me mrimë atërë që e ke pranu. Se Arta nuk është prej aty një regjisorve që ta imponoj me ullin, nuk është prej aty një regjisorve që rrinë me thupër, po e them kështu vojza, edhe që mundohen gjithse si veç idet e tyne me i qitë në skemë. Klient lirë, me vepru edhe me punu edhe me mri ti satisfakcionin tënë si aktor. Ajo është një prej regjisorve më të mira që kemi saj përket teatrit, do më thunë ma impetive, ka është mjaftë talentume, ka një shikim ndryshe për tjerëve një dimenzion tjetër e estetik. Çdo gjë është e mundur, nuk besoj më verbërisht, pas ka edhe njerëz të prisht, pas ka njerëz që prishin luturisht. Në ndërkohë për post teatrit, ajo ka bërë regjinë e videoklipeve të disa këngëtarëve të njohur kosovar dhe realizimin e spektakleve vendore, ndërta dhe Zhurma Show. Arta ishte shpeshherë dhe preferua regjisorëve në rolin e aktorës, por ajo asnjëherë nuk e sfidoi veten në këtë lëmi. Gjatë kësaj kohë, Arta jetoj në Prishtinë me motrën Hanën. Që nga viti 2007, Kallava ka punuar në qeverinë e Republikës së Kosovës si shefe për kulturë, rini dhe sport në Ministrinë e Diasporës. Më pas, u transferua në zyrën e kryeministrit dhe në fund ka qenë po në të njëjtën pozitë në Ministrinë e Diasporës. Edhe aty ajo i ka shërbyer kulturës shqiptare dhe krijuesve nga diaspora përmes shumë organizimeve kulturore. Sidomos, duhet përmendur manifestimi tradicional Ditët e Diasporës në Kosovë që mbahet çdo verë, kufton artist nga gjithë bota. Në vitin 2013, së bashku me bashkëshortin, Arta vazhdoi jetën dhe karrierën në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, pikërisht në New York. Start spreading the news. Në New York nuk u vendosëm rastësisht. Është një vend ku mizotron arti dhe kultura në përgjithësi. New York, New York, these vagabond shoes.
është një vend ku ka demokraci, liri dhe besoj që është pandër çdo njeriu që të jetoj këtu. New York. I want to wake up in a city that doesn't sleep and find I'm king of the hill, top of the heap. These little town blues are melting away. I'll make a brand new start of it in old New York. If I can make it there, I'll make it anywhere. It's up to you, New York, New York, New York, New York. I want to wake up in a city that never sleeps. Prej 29 nëntor dhe më 10 dhjetor 2013, Kallaba mori pjesë si kryetare juris në edicionin e partë të festivalit Young Albanian Filmmakers në New York, festival kë i organizuar nga Bujara Limani. Ky festival prezanton filmat të metrajit të shkur të regjisorve të rinë studentor nga Akademit për Katëse të Artit dhe Filmit nga Shqipria dhe Kosova. Nuk shkoj shumë gjatë dhe regjisori amblodhi aktorët shqiptar për të realizuar shfaqjen e parë në New York me titull Colonel Bird, të dramaturkut bulgar Hristo Bojçev, i cili me knaci kishte dhënë të drejtën autoriale për ta punuar tekstin e tij. Doha fillimisht që për një kohë gjatë nuk do të bëja shfaqjen, sepse kur erdha këtu, një vend i madh me plot energji, i mbipopulluar, më duk sikur më përpiu këtë vend, dhe thash ndoshta do të kalojnë vite dhe nuk do të mund të bëj shfaqje. Kisha fat dhe shumë shpejt pas takimit me Fredin, drejtorin teatrit Producers Club, biseduam rreth realizimit të një shfaqje. Dhe ai do thotë e priti shumë mirë kërkesën time dhe më një herë pas tij unë kontaktova me aktorin Luan Begjeti, i cili gjithashtu e priti me knatësi dhe të tëtë këtë idejnë ti me pranoj dhe vendosëm të punonim një shfaqje. Ai pastaj më gjeti gjithë ekipin tjetër të shfaqjes. Ka tash një vit, mora një telefonatën, ka ardhë Arta Kallaba në New York edhe dëmë të realizoj një dram. Unë pa ta ndëgju për Artën se është një regjisore mrekullueshme e që pa të realizu disa projekte në Kosovë dhe kështu që me shumë qef dështë ta takoj. Pastaj më pranoj në rolin e doktorit në dramën që e shkrivu. Ngjarja e shfaqjes është vendosur diku në Ballkan, në një repart psikiatrik, ku janë të ngujuar persona me probleme të ndryshme psiqike. Shfaqjen e punova në gjuhën angleze. Ishte hera parë që punoja do të thotë në gjuhën angleze dhe e bëm këtë zgjidhje pasi që nuk donim ta kufizonim publikun. Në shfaqje luajtën aktorët Luan Begjeti, Roza Kalaj, Gend Basha, Rolando Ruqi, Besnik Shabani, Agim Rugova dhe Bujan Rugova. Muzika u përgatit nga Faton Macula, dërsa kostumet nga Mandeta Zeka. Kam cu shumë prej artës të kur kemi bashkë punu, dhe ka qenë një eksperiencë shumë e mirë.
faqja u luajt në gjuhën angleze 30 radhazi në teatrin Producers Club në Manhattan, New York. Të pranishëm në sallë përveç audiencës shqiptare, u pan edhe dashamir të artit Joshi Falës. Dallimi i punës në New York dhe në Prishtinë është dallim i madh dhe mund të varrejë, do të sa i përket kushteve ekonomike, sepse sa i përket aktorëve, ne kemi aktorë shumë të mirë në Kosovë, aktorë cilët mund të krahasohen me aktorë të gjithë botës. Tu marë parasysh që në Kosovë ka është shumë e vogël mundësia për neve, lumë ata që kanë gjithë forma për me qenë atje. Njëri t'il, njëri t'sinqert, mendoj që Prishtina ka pas nevoj. Sepse këta njërës të mirë për na ikin, sa ta i dojnë të gjithë. Neve kemi këtu kushtet, qëfare këto janë, qëfare janë, shumë sukses për shkorta njështë. Kur e arrin edhe qëllimin edhe andrat të realizohen. Pse jo të më shkoj jashtë? Është një vajzë e cila nuk e dorë për profesionit vetë, sepse shpesherë shumica prej aktorve edhe njerëzve që të miren me këtë punë shkojnë edhe humbin në një farë forme, pa jo ka vazhdu me kontinuitet prej Kosovës atje. Kosovës i kalon një sprasti shumë të madhe, saj përket krijimeve, sepse ajo ka qenë një farë forme, një regjisore cila ka trajtu avantgardën këtu. Ashtë një personë shkëqyshëm, një artiste, edhe i shala e gjanë pjesën e vetë, ku ajo është shpërtena pjesën e artit sajna, dhe regjisore e ato. Ashtë jetë është zëshme një regjisore, vërgjdo një vitë. Po është një vend New York ose Amerika, se në kofësi, arritë këtu atë kikë, më kërën kërën botë. Në gjë që ka sukses edhe atje, ta marrim shembullin e Rita Orës, apo të është kjo Dua Lipa, kushtrimi Hoxha, shumë aktor dhe edhe kantar që janë në fakt një lloj ambasador të artit kosovar. E para, Arta është talentume, e dyta është punëtore, e treta është në kërkim të andrës vetë, të realizimit të qëllimit vetë, kështu që përfundimisht me pak fat mundet me pas të sukses shumë të madh dhe civilisht mundet me na bëa krejt dhe krenar, po njëkohësisht edhe me mri në nivel të kënaqshëm ndërkombëtar. Unë kisha pas dëshirë që Arta le të shkojë nëpër botë, le të mëson zanat, se është njëri, është regjizore cila gjithmonë ka pas nevojë të mësoj edhe atë e nuk kam shef kur. Nuk i ka artë turp me thanë këte nuk e një. Edhe ajo është e bukur, ajo të qëmë për para. Kisha pas dëshirë që një ditë të kthehet me eksperiencën që e merë atje në botë, kthehet këtu, që është vështirë, se më bërë, se bota e kultivuar nuk lëshon njerëzit, artistët nuk lëshon në Algjiri tyre, po investon në ta. Nga viti 2014, Arta filloi punën e parë në New York. Disa muajve në New York, po ata fatin do të thotë filloi punën në Manhattan në studion e fotografit Fadil Berisha. Ai më priti mua shumë mirë, më ndihmoi që të filloj punën si postproduksion të fotografive. Do të thotë si çdo shqiptar që ai ka ndihmuar. Artin është në vërtet një vajzë e shkëlqyeshme. Edhe momenti e thashtë, nuk zia është kujven për të, se kjo është një talent shumë të madhë. Yeah. Edhe këmbat e punë caja është një bukme, edhe një shfaqës i ka për të njërë. Ka shumë talent edhe me ke keq me ofendu, si me punu këtu, si mos mja hullin të njën sajnë. She's a great person to work with. She's an amazing artist. I think I am the only one not speaking Albanian, so sometimes she shows me the clips from different plays or the music that she used to sing, and they are wonderful. I wish I could understand what they are about. Artist është artist. Atë jenë atë punë si e banë si Photoshop, atë jenë
një pun tjetër, arti është art. Edhe çdo artist e kupton. Edhe nxan çat pun. Nuk keni punë në sajnë se kjo ka bërë përpara ndoshta, por nxjuni më një herë. Sa artisti ka synin e ka. Kjo regjisore, tashmë e dëshmuar që shpirti artistik i rrjedh në vena, duke mos i mjaftuar kjo, ka treguar se di të jetë edhe humane. Ajo mori pjesë në organizimin humanitar të mbajtur në New York në nëntor të vitit 2014, ku ishin të pranishëm mbi 200 fytyra publike nga mbar trevat shqiptar. Arta ishte pjesë e këngës Hand to Hand në kuadër të emrave të tjerë të minjohur. Kjo mbrëmje u mbajt me qëllim të mbledhjes së fondeve për ndërtimin e kombit veror Hand to Hand për fëmijët jetem dhe me nevoja të veçanta të Kosovës. Artën tashmë njohen gjithë shqiptarët ku do të jenë, po un kam pasur aftësinë ta takoj personalisht dhe e kam vërejtë që është person shumë i mirë edhe kalojmë shumë mirë bashkë. Një veçori që më mirë artës është përveç pozitivitetit të saj, është shumë e afërt gjithmonë edhe sidomos kur jeni larg sinka atë, kjo ndihmon shumë kur gjeni edhe shqiptarë tjerë. Në artën kaloj shumë mirë, një venali puna është punë jemi shumë okej, privat jemi shumë zogje. Ajo që posedon arta është pozitiviteti, sinceriteti dhe një kujdesja që veçantë e saj ndaj njerëzve të cilët e rrethojnë. Arta është për njerëzve të pak në komunitetin artistik kosovar që kam jetë ende e paprisht. Është njëri shumë pozitiv, është shoqi shumë e mirë. Qysh thashë më herët, është një prej karakteristikave të saj është që është shumë e durueshme, e urtë edhe e butë si natyrë. Muj me thonë që prej gjinis femnore, jeshtë është njëri ma i sinqirt që më ka ra me e taku gjatë krejtë kësaj periude prej kur kam fillu me umar me aktrim. Kush udhëton me ta është mirë mësë me vozit, se vozit shumë shpejt. Na ka ra shpesher me udhëtu bashkë, dhe më tonë sidomos Shkupë dhe Tiranë, vozit shumë shpejt e ka, po të aspektet tjera është e perfekcionume. Shëqnin e ka mjaftë të din me kultivu edhe din me kuar reciproke në shosni. Është një vajzë cila ka një humor që mua më pëlqen. Nuk është femën e cila shefet pas një moralit rrejshme. Me që është rritë në frymë të artit, ajo edhe ka karakter artistik, po si në jetë, si në punë. Arta për ndryshe, kur nuk është në skenë ose kur nuk punon, është shumë komike, shumë. So, më përqenë humori i saj, edhe knaqemi të qeshë të bëha gari. Gjithë herë tash është puna se ty në shenjave dhe frikive. Edhe se kom pyjtë se nëmërë që të farë shenjë është. Po, mas njësa ditët, mas njësa jave mujë, mas njëta, po përdo një më përshore, ka të kejtë sa më kom përshore. Të si kom të mënë se është një energji pozitivin mes njerëzive. E mësë miri, atë një bashkëshorti saj.
arta është shumë deste, shumë dashur. Edhe pse është angazhuar shumë me karrierën e saj, ka kohë familje, për miq, ju ndihmon njerëzve që kanë nevojë për të. Modestia e saj është shumë e lumtshme. Edhe arta është gruaja ideale për mua. Ka gjenë më të madhe, kur kam arë në Amerikë, e kam pas nga buri e Matjoni, i cili gjithmonë ka qëndru pranë meje, në çdo kohë, pa e kursyer vetën, sepse din që New York është një vend i madh dhe nuk dilet në çfarë do kohë, sidomos kur je femër. Kurse unë kisha prova në edhe në mbrëmje, në mëngjes, në orare të ndryshme, dhe ai asnjëherë nuk ka habituar për mua që të vi dhe të më shoqëroj. Largësia prej familjes na ka lidhë edhe më shumë me një tjetrin. Së fundmi, në mars të vitit 2015, regjisorja Kalaba me ftesë të vetë regjisorit Lee Percy u bë pjesë e filmit të tij të shkurt si drejtore artistike. Bashkarisht me pjesëtarët e tjerë të ekipit, u realizua filmi The Waiter i regjisorit Percy, i cili ishte fituesi i çmimit Emmy vite më parë. E duke marë parasysh se artisti asnjëherë nuk ngopet së prodhuari diçka të reje kreative, me siguri se së shpejti do të dëgjojmë projekte të reja të regjisorës Kalaba, e cila nuk resht së punuari. Shfaqjet e suksesshme të këtyre artistëve, qofshin ato brenda apo jashtë Kosovës, me apo pa mundësi financiare, çdo herë më tepër do të bëjnë krenar gjithë shqiptarët, sepse pavarësisht të gjithave, vendi ynë ka artistë të cilët presin të shpërthejnë artin e tyre e të njihen nga gjithë bota.